para os bullizmet dhe se si mund t'i përgjigjemi, por që dhe ka alternativa për t'i përgjigjur bullizmet, jo më do më zoshmërisht me një përgjigje pra negative, ose me një përgjigje me të njëtën mënez. Dhe kjo është qëfar ne duhet të mësëmit të edukojmë brezat që një edukim pozitiv edhe nga ana tjetër kur ka një fenomen negativ, ka fuqin ta mposh dhe ta risjelli dhe atë fenomenin negativ në një diçka që të cilë i mirësi. Iglantina, duke qenë se edhe ke punuar me fëmijët, si e ke parë të zhvendosje ndër vite të këtij fenomeni? Shej që ka një muzikë në vetë, është audio i filmit, po ishte shumë i lartë, nuk po mundesha të bëja pyetjen. Po thoja, për sa i përket bullizimit, ke parë një fenomen të shtuar kohët e fundit, pra në ato klasat e shkollave fillore, sidomos, po edhe në gjimnaze e më tutje? Përgjithisht, në fillore, po fillon të kë klasa tretë e sipër. Kjo është më shumë, sepse dy klasat e pare është i qikë më ndryshe. Absolutisht, përndaj, unë kam gati shumë kohë që e kam mbaruar universitetin dhe kam punuar shumë në produksion e filmash, kam punuar shumë si regjizore. Mirë po, kjo ishte një nismë që më dha një dhe për më shumë e merë kur ti bësh dhe mami, ja? Po, ashtu dhe i për pasme. Absolutisht. Mi fjallë, kryon një connection, kryon një lidhje me fëmijet. Qfar vuajnë më shumë fëmijet nga format e bullizimit? Përgjithsisht vuajnë qasjen se si duhet jemi, si duhet silemi, si duhet të paraqitemi. Ka një fenomen ditëve të sot me po bëjnë markat nami. Mi fjallë, nëse fëmijet nuk je i veshur me Jordan, nuk je i veshur, nuk e di, nga këto markat, le të themi, ka një loj qasje ana paraqitja jashtme. Si duhet jemi nga jashtë, dhe askush nuk merret me si duhet jemi nga brënda një herë. Është shumë e rëndësishme ana psikologjike, ana mentale. Markat që në moshën e Jornës. Konkurenca. Akoma më të vogël se Jornës. Akoma më të vogël. Jornës më tip në shkollë, më shumë dhe vërej që ka, më thëmë, se ai personajë jytë, Aleksi, që ti interpreton, ka të tilë të njashën, pra ose ti vetë, jenë djerë në njërë në pozitat e Aleksit? Jo, sepse dhe klasa ime jemi të gjithë të në social me njëre tjetërin dhe jam e fatë që janë të ajo klasë, nuk... Po ti shikon për shumbull shok, apo ata që ti njënë në shkollë që ndoshta mund nga të smojnë për një arsye, se mund t'jen pak më të shëndosh, ka nga ta për shumë që nga të smojnë se janë me syze, si që jam unë për shumbull, dhe të marin të vënë loj. Jo, në shkollë nuk ka, nuk ke. Samir, lumë si ti, e me vërtet me fatë, sepse ka bëjde me familjen apo jo, absolutisht, bazën e kemi të familja. Është ajo që na je për rënjën e parë, se si ne duhet ndërtojmi për të vazhduar më shumë pastaj. Unë, prandaj e kam marë, si spunto e parë, më erdhë dhe nga familja ime. Jam përpjekur dhe mundohem kemi një familje shumë të shëndoshë, sepse vajzën e kam shumë të vogël, dhe që tani mundohem që t'i japë disa gjëra shumë të mira për qasjen nesër pas nesër në kopësh, në shkollë, në jetë, në shoqëri. Dhe kjo është ajo më shumë, duke marë bazën e familje, duke qënë qasjen që kisha me këta, me shoqërin time, dhe në një kafe me Eldisën, nuk isha shkruar asgjë, nuk isha bërë asgjë. I them, kam dëshirë të bëj këtë projektin, sepse e shoh shumë herë. Dhe më thotë, po, i glabëje. Dhe futen dhe madje skenarin e kam shkruar shumë shpejt, dhe final draftin e parë, kur ja kam treguar Eldis, ka thënë, do t'a bëjmë. Me ose pa sponsorizim, me apo pa buxhet, ne do t'a bëjmë. Po, Eldisa e gjeti dhe buxhetin, që e bëmë. Eldisa, fakti që me njerë bashkëpunuat edhe ratë në një mëndje për ta bërë këtë filmin, do të thotë që edhe ju kam shtypjen, jeni sensibilizuar për këtë temë. Ju kanë ndodhur dhe ju të hasni situata tila përreth me fëmijët që ju rëthojnë? Po, pa tjetër. E kam hasur, e kam parë, dhe qëfar më ka shqetësuar, ose qëfar kam menduar që është rëndësishme, pra që ne të ndërgjësojmë si fillim janë prindrit, pra se çdo gjë lind në familje. Dhe pastaj janë institucionet e arsimore, pa tjetër pastaj është edhe shoqëria rreth e përqark, por kam vënë re për shumë një fenomen që prindër që kanë fëmijë që bullizojnë të tjerët, e kanë shumë të vështirë të pranojnë faktin dhe fenomenin. Dhe kjo është diçka që është më e rëndë se ai që bullizohet në mendimin tim. Sepse ai që bullizohet do i gjej forcën, vetë besimin që të ndërtoj edhe të ndërtoj një përgjigje pozitive. Por ku nuk e pranon që ke një problem është vështirë të akurosh. Unë mendoj që shumë e rëndësishme që qasen që tha Egla në familje dhe shoqëri, pra të ndërtojmë breza dhe të edukojmë fëmijet që qasjat
e bashkëpunimit me moshatarët e tyre duhet të jenë të mbështetura te besimi, te respekti dhe të dëgjuarit e njëri tjetrit, është themelore. Pa tjetër dhe për nëzitur pak edhe empatin me së të rinjë, apo jo, Elisa, sepse dhe kjo është shumë rëndësishme. Absolutisht, pasaj është dhe një formë me që Elisa e preku pak, por përgjithsisht bullizojnë ata që bullizohen dhe pasohet. Gjithmonë, dikush që bullizohet, do i gjejë një mënyrë që ta shkakojë te dikush tjetër. Dhe kjo është, bullizon ai që bullizohet. Dhe unë këtë e kam përcjell me një flashback, që çdo gjë që i bëjnë Alexit në film, jam bërë diku, dikur, me dikë një herë aty.